Ej, Ermir, shiko, mu më pëlqen shumë programi yt, më pëlqen shumë mënyra se si ti artikulon edhe se ti i mendon gjërat, mirë po, unë nuk marrë vesh shumë se nuk kam bërë shkollë biznesi, nuk marrë vesh shumë nga pjesa e këtyre trajnimeve, është hera parë që bëj trajnim, bile s'kam basi e trajnim, kështu që të lexoj një librat edhe pasaj do vite këty, ose do shkoj njëherë te këto trajnime dhe shumë, pasaj do vite këty. Kjo është një mendësi e gabuar. Pse është e gabuar? Sepse pikërisht unë për këtë jam, që ti nuk ke nevojë të lexosh 125 të studiosh 125 libra biznesi, nuk ke nevojë që të dëgjosh 10.000 orë trajnime, por ty të duhet vetëm një bashkëpunim me mua dhe neve, unë mund të kursej kohën dhe mund të ndihmoj që ti të rrisësh shitjet apo të rrisësh performancën tënde në një kohë më të shkurtër. Kështu që kujdes kur ti logjikon. Për të ardhur te programi im nuk duhet të kesh master në biznes apo nuk duhet të kesh shkollë biznesi apo nuk duhet të kesh fakti që ti qarkullon shumë 1 milion, 2 milion, 10 milion euro në vit, 300.000 euro, 100.000 euro në vit apo fakti që ti ke hap një biznes, do thotë që ti e ke kalu klasën. Je një biznesmen shumë i mirë. Çështja është që unë nuk vinë biznesmenë shumë të paditur tek bashkëpunimi që unë kam është biznese që duan të rriten. Jo biznesi që biznesmen që kanë marrë shkollë biznesi. No, ti je biznesmen shumë i suksesshëm sepse numrat e tregojnë. Nuk është se po të bëj qefin, por thjesht numrat e tregojnë. Gjithë halli im është tek pjesa që a ja mund je aftë që ty të përgjigjem edhe të ndihmoj që ti të arrish më tepër rezultate. Nuk e di, jam i kuptueshëm? Okej, okay, nëse po, më shkruaj edhe flasim bashkë.